paras. Paras. Rënkim i vogël. Aktor do të thot drit, do të thot breng, hidhërim, marazi i hidhur. Aktor do të thot shërëtim, rënkim i thell. Nuk kam as gruan, as fëmijën. Kënga e mjellëmës e Çehovit, kjo vepër himn për aktorin, është sjellë në skenën e teatrit Petro Marko, në interpretimin artistik të aktorit më i njohur Ilirian Ali. Dhe çfarë jetese? Ja. Me një lojë realiste, natyrshmëri dhe organicitet të spikatur, Ilirian Ali kalon mjeshtërisht nga një personazh në tjetrin. Për grua, motrën e vet, vajzën e vet. Jo, nuk i besoj unë atij. Detaj, gjetjet dhe zgjidhjet e bukura regjisoriale të regjisorit Jorga Hytushe i kanë dhënë frymarrje dhe vlerë shfaqjes. Monodrama, kënga e mjelmës e Çehovit, vjen në këtë sezon verë në Teatrin e Vlorës si një spektakël dinjitos. 1000 plak sufleri teatrit. Udhëheqës artistik Albert Veria, artisti popullit, skenograf Petraj Stefani, muzika Artur Dhamo. Ditën e shtunë dhe të diel datë 17 dhe 18, ora 20:00 në Teatrin Petro Marko. Jam unë!